Oh,
Dëtë milioni që për shëndetin ti me ta filloj me një shpreje të një miku tim, po edhe miku tuaj, shumë i ndërmër, që është sot në këtë. Më bërëmje që unë do t'a quaj ja. Më dhe tuaj në Gjovalin Kaderi. Në një bashkëpunim që kemi patë në shumë bashkëpunime, më kam betë në mendje një shprehje. Mirëdita, vendi ku përjetësisht ka banuar e bukur. Dhe unë do thosha që ajo pjesës e bukurës është dhe sotë në këtë salë. Asë ajo pjesës e bukurës është dhe familja e Mark Ndolci. Mrekullisht ka vitë kërjoj këtë familje me kaq kulturë, me kaq traditë dhe trashëgimi, dhe sot në mbledhë Eduard Ndolci në ditëlindjen e vllajt që unë do t'i uroj edhe 100 vite të lumtura. Po na mbet të jap edhe një mesazh që vendlindja është mbi gjithçka. Edi, siç duket, ka marrë përsipër të performojë të radhë vendlindjen dhe unë do të dëshiroja me gjithë zemër shumë suksese Edi, shumë suksese kompanisë Ndolci. Dhe përshëndetja dhe të jetë kënga si vendlindja Gjovalin i jo nuk ka. Gjithë këngëshëm dhe një se miljar. Martin Ndolci është një mbi, pari të më dhore dhe të deri, në është të ma një herë me sy, se më të të ma ty, kuroj, kroje pove, se më bashkë me kroje tas, Ej, po të rëni një pa e prokitje, për këtë tajnë e mrekullueshëm, hajde e ti qetja!